Edi Rama bëri një dëgjes publike me grupet interesit për rikthimin e bastave, duke qënë se si presidenti Republikës ju e keni dekretuar ligjin për ndalimin e bastave dhe tashmë është një iniciativë Edi Ramës për të rikthyer sërish pikërisht pas deklaratave të tij se është edhe Kurani ai që i ndalon në bigjozet. Keni një koment, cilë është qëndrimi juaj për rikthimin e bastave në vend? Sepse nuk mund hy kur një garë ku nuk mas forca dhe mija, po ku sfidoj... Makinën? Jo, sfidoj... Ose sistem? Fatin, në një kuptim. Do është një sfid... Sështë asfat, kërë me do? Është një sfid... Gjithë mund të fëtë makinën? Që endalon Kurani. Mos, po kjo qishte kjo Kurani? Po, endalon. Që kemi Kurani di për të gjithë? Jo, kam bër, unë nuk e kam bërë përshka Kuranit, po endalon Kurani. E thot bukur, do nuk e dijek, nuk e është edhe më e gjatë edhe e dini edhe ju, tregusi koherencës jashtë zakonshme, të një delengjiu, i cili me shqetsimin gjoja për të ruajtur fëmijët, për të ruajtur trinjt, për të ruajtur familjet e shqiptarve nga këto aktivitete kriminale dhe shoqërinë tonë, vendosim mbylljen atyre dhe tani gjengjoja një alibi sikur do kallin që të ndihmoj sportin, se kush e pengoi 10 vite këtë që të ndihmoj sportin dhe të mos i çojë legët për të vjedhur me qindra milion euro i qeneratorë e me miliarda euro me investime publike të fryra 5 fishe dhe 10 fish, këtë gjithë besoj se e kuptojnë. Po është thjeshtë përpjekje e tij për të vendosur monopolin e tij, të klientelës tij dhe të familjes së tij, edhe për sa i takon lëret fatit dhe bigjozit, dhe tjetra dihet që ky është kaq aventurier sa kujton se mund të luaj në bigjoz dhe të vërë në baste të ardhmen e një vendi të tërë.